Përgjegjësia parësore një fëmije është ose të paktën duhet të jetë që të luaj. Megjithatë, fëmija do të ketë detyra shtëpie, detyra jashtë shkollore e kështu me radhë. Po që në foshnjëri deri në adoleshencë, u duhet dhënë liria që të argëtohen. Fëmijët i mësojnë mësimet më të rëndësishme në jetë nga fëmijët e tjerë, jo nga të rritur. Ata nuk mund të mësojnë nga ndërveprime me të rriturit.